Të shpurat e Andersonit, të murat e Nasratinit, shpjeta një të prallat e këti, se kemi dhe të që bëjmë prallat në Shqiprinë. Po lere, puri do të një bëjmë arsime ti më mirë, mos arqëm kohën kohën me këta. Mëse që do më lështë të flasë... Absolutisht. E ke fjallën. Se në tjetë ti, të qalimi im, nuk vure në dritë, kjesë ku thashtë kjo erotianët, po u dalin zorët nga barku, po dhe stomaku, në të rrugë që elefant i ramës, të nuk e vure fatin në. Ti vure, kësë tjetët, po thekje, në komptarët anë, përkojnë një zgjidhje, të mund tjetët që përdoja. I kape. I përse e prasë të kape. I shumë interesantë. Onë qëtë kjo në që fërkohë, po të të përgjës burin, si përdimon që amë. Ta mëroj. Nuk ta gjohë, prezidentet, putëm, se nuk dhikjohë, prendaj, kam problem. Në shokon, në të përndohë më Shqipëri. Kur, përndohë një njëta të përndohë Shqipëri, për të përndohë Shqipëri, një një herë. Për të ndërë i maski për bëjnë në komptarët e Ramës. Gjatë mos më të mbajnë në. Nuk mbajnë në ujtë një lakë. Nuk numrojnë ma afera, korupcionet. Nuk numrojnë Për këtë qëtë të bësë të shokonë, po më për të garantojë që këtu shokonë. Dhe rama këta i ka kapu prej, që i momenti geopolitik është e për indjeqëm të moment, me Ukrajinë, me Malezi, e tjera, tjera. Dhe këta, o duke ishë një gjokër të thashtë, pësëja, dhe me një edhe që imë bërra më më feror, për njerë, më fare, si prej, e kënë e gjurë. Po stanë. Dhe gjokëri, edhe të kërë ishë gjurë, ka bunizuar, Për kënë sot në pësëtit? Një të një emër. Një emër sot, që të bëmë një tjërët. Rama i ka shuar gjithë. Të vazhdoju, kërë të barosh më thua, jo që të të mëllë. Me ndërën, a fa djatë, me e të në përëndim, me ndërën se si më të vinë nesër, a këtë ruse në Berlin. Me imi shumë a fa djatë, kjo është. E ta për me ndojë, sot, të bëmë shumë herë kura. E minë e me në zjatë. Dhe kështë normalit, për që ka përdësot, ka një problem, ka një kërtar, të cilin ta nuk më të ashojnë që këmise, se ka përnë në gratër. Dhe gjëja më banale në përëndin, më bajate, të negocion, gjëra, e një të përëngojt bishpukët, për ati zotët të poftyt në keberi.